Gjatë fjalës së tij në kuvend, deputeti Erald Kapri ka hedhur akuza ndaj kryeministrit Edi Rama se ka lëshuar goje ndaj të rinjve, të cilët i quan nazist, duke e cilësuar si sjellje të papranueshme. Deputeti nuk ka lënë pa shënjestruar as kreun e grupit të PS-s Tauland Ballën, duke thënë se protestuesit i kanë mbushur koshat me portretin e tij. Nuk buron legitimiteti nga kartonat tuaj të kuq që i ngrini dhunshëm, po buron nga qytetarët, të cilët kanë dalë në rrugë në shestot, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, që kërkojnë dorëheqjen e kësaj qeverie dhe shpërbërjen e këtij parlamentit të turpshëm. Vetëm sot u informuam sapo erdha në seancë me letrën tuaj që kërkesat tona për interpelanca, për pyetje përgjigje, të gjitha janë anulluar nga ana juaj. Dhe ajo që donim të ngrinim në këtë interpelancë me ministrin e Brendshëm, i cili me sa duket e kalon kohën duke sulmuar individ nderuar që flasin për protestën dhe mbrojnë qytetarët, veçanërisht avokatët, apo intelektualët që flasin ka guximin dhe të flasin, dhe nuk merret me policinë e shtetit që ka dalë nga shinat e ligjit. E teksa kryeministri ka lëshuar gojën, që i quan shqiptarët drejnin shqiptare si nazist, është policia juaj që po sillet si një Gestapo. Në qoftë se veza është akt dhune, ju qofshi, është një akt civil. Dhe ata që e kanë marrë përsi për vezën, turpi për ta, e du ta kuptojnë mesazhin. Ashtu si të bëjnë xhiro në gjithë Tiranën, edhe të shikojnë portretet e tyre që janë ngjitur në koshat e plerave. Së mos, për ju zoti Balla, janë mbushur koshat e plerave, me portretin tënd. Janë mbushur koshat. Shëtit Tiranës do e shikosh. Dhe mund të gjesh atë lëk vetëm në Bruksel, kur shkon dhe luan bixhos në mes të Brukselit. Turpi për ju, dhe flisni për imazhin e Shqipërisë. Në përgjigje të deputetit, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla ka paralajmëruar Kaprin se do të tregojë mesazhet ku i ka kërkuar që numëruesit e PS-s të mbrojnë votat e tij nga numëruesit e PD-s, pasi nuk kishin besim. Balla u shpreh se e kishte paralajmëruar prej një viti që të mos merrej me të, pasi nëse Kapri ndodhet në sallën e kuvendit, është fal numëruesve të PS-s. Të fala Gones, o Gone, i vetmi deputet që ka ardhur me asistent me vete pako kur është zgjedhur, me qenë se tani jemi ball për ball. Kur ishim numëronin votat e diasporës, ky më fuste miq mua që t'i kërkoja numëruesve tan, i kam mesazhet këtu, në? I kam mesazhet këtu. Këtu. Hajde do të lexojmë të gjitha mesazhet tani. Më fusje miq që t'i thoja numëruesve të Partisë Socialiste të ruajnë votat e tua se po t'i virte PD-ja. Është kështu apo jo? Betohu këtu. Betohu thash. Betohu. Turp kesh. Vetëm burr s'mund bëhesh ti. Ti dhe këta miqtë e tu nuk kishit besim tek numëruesit e Partisë Demokratike dhe erdhe kërkove tek unë me mesazh të lutem më mbro votat se numëruesit e Partisë Demokratike po më vjedhin votat. Mos qesh. Së është e vërtet. Dëgjoj, ta kisha thënë kisha një vit, ta kisha thënë mos u kruaj me mua. Të lutem shumë, mos ash. Dhe votat ti mbrojtën, numëruesit e Partisë Socialiste, nuk ti vodhën numëruesit e Partisë Demokratike. Edhe ti erdhe deputet në këtë sallë. Mëtej Balla përsëriti akuzat edhe ndaj deputetit Agron Shehaj për shitjen e një apartamenti. Me ironi, Balla u shpreh se një shtëpi 151 metra katror është shitur 15 milion euro.